Besart Gashi jeton në fshatin Komoran të komunës së Drenasit, rreth 30 kilometra larg Prishtinës. Në një mjedis të improvizuar, ai ushtron artin e tij kushtuar, siç thot, atyre që ndihmuan çlirimin dhe pavarësimin e Kosovës. Në këtë hapësirë, Zoti Gashi ka përdorur 17.000 kapse metalike me ngjyra për të realizuar një dhuratë për kampin Bon Steel, ku janë të vendosura qindra trupa paqëruajtëse amerikane që shërbejnë në kuadër të KFOR-it. Idenë më kanë dërguar ata, e kanë përzgjedhur flamurin e Kosovës dhe të Amerikës, atë punim e kompunu me kapset metalit edhe atë, por me ngjyra. Kur e kom dërzu aty, ka qenë një befasi vërta shumë e madhe. E aty më kanë dalë e mirë njohje, si shenjë falënderimit që kanë bërë për ta, por ma e veçanta e kësaj pune është që ato punime kanë mëshku në bazën e IOS në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aty do të qëndrojnë për jetë. Garda Kombëtare e Iovës është e lidhur ngushtë edhe me ngritjen e forcës së sigurisë së Kosovës, ndërsa në kuadër të saj tashmë trupat të kësaj force shërbejnë në misionin e parë paqëruajtës në botë. Besart Gashi thot se në mesin e punimeve të tij janë edhe portretet e ish presidentit amerikan George Washington dhe ai presidentit aktual Joe Biden. Në ndihmojnë edhe për shtetë formim dhe i kemi një aleat shumë të mirë dhe i kemi një aleat fort. Për mua ka qenë krenari që diçka të bëjë për ata njerëz, për atë popull. Besarti nuk ka kryer studime në ndonjë fushë të artit. Megjithatë, ai ka arritur të hyjë në librin e rekordeve Guinness me portretin e njërit prej udhëhecësve të luftës në Kosovë, Agim Ramadani, i cili u vra në pranverën e vitit 1999. Punimin që hyri në librin Guinness, Zoti Gashi thot se realizoi me kapse metalike brenda 52 ditëve. Numri i kapseve që kanë shku për atë mozaik ka qenë 3.138.305 copa. Në çfarë hapësire? 26 metra katrore, përfundoj mozaike në gusht, do më thonë me 21 gusht dhe ma certifikun atë rekord 3 botror. Tash për tash, Besarti po provon një teknik të re, punimin me ngjyrë të vulës. Është heroi Gjeladin Gashi Plaku, ka dhe një kontribut shumë në arsimin kosovar, fillor do më thonë në Komoran këtu, në Drenicë, dizajnin e kom punuar vetë, do më thonë ideja ka qenë e imja, është formë të librit. Besarti thot se nëse do të arritë të sigurojnë mbështetje financiare, ka në plan të konkuroj edhe njëherë për të hyrë në librin e rekordeve Guinness me një punim në nderim të viktimave të sulmeve të 11 shtatorit të vitit 2001 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Drenas.